është një propagandë jashtëzakonisht e madhe të u zhvillu, kryesisht që dëmtohet imidhi i Telekomit të Kosovës. Nuk munda me thonë tash a janë interesat para politikës, a janë interesat politike, mirë po për shifët qartë që një fushat, atë që e egrën dhe Telekomit Kosovës, nuk e di ku na i bën nerë. Nuk është e letë të luhet me fatën e 2500 familje mrena. Vlenë për të cohet këtë, që dhe 1200-300 sa i ka posta e Kosovës, direkt varet për tyra tona. 450.000 euro obligime kontraktuale kemë me ta për shkak objekteve me qira që i kemë. Dhe se nëse atakohemi në kështu në këtë formë, është që është zakonisht e pa mundshme me bëhë biznes. Kush beson ty me lidhë një kontrat me neve? Po, veç, që të kuptuobi terenin për atakimet tash më stile, ma mirë në kështakon edhe mediat, edhe politika, me orientu, me orientu. Njëra që është menagju, gjithka që ka ndodhë, se edhe vëzhgimi, edhe fokusi, se interesohen ka shumë në Telekom, mediat edhe opinioni, është ndërmarjet më të mëdha dhe ka qenë njëra ndërmarje që ka dhënë dividend qeverisë edhe buxhetit të qytetit më shumëti. Kështu që edhe interesimi është shumë i madh. Unë çka mundam me siguru? Menaxhimi, mënyra që ka funksionuar deri tash, nuk mundam me fajsu opinionin pse interesohen ose pse edhe e atakojnë për arsye se ajo është ndërmarje publike, është pasuri e përbashkët këtij. Unë kreç çka mundam me thon, unë fal, kërkoj falje, kreç çka mundam me thon, me premtuar edhe publikisht. Sa unë jam të menaxhu, jam menaxher kësa ndërmarrë publike, nuk do të lejaj asë një punësim familjar, asë një punësim që kanë të afrë të lidhë me politikën.